Të nderuar, sot kemi dalur që t'i marrim në pyetje qytetarët tonë për çfarë mendimi kanë për partinë PPSH, që do të thotë Partia e Shpresës. Hajde një të këshyrim çfarë mendimi kanë. Përshëndetje Zoj. Përshëndetje. A më ta bëj pyetje? Po. Çfarë mendimi keni për partinë PPSH? Unë për partinë e juve as nuk menoj. Pse nuk menoni, na jena të arrit, të marru rrugë, spitale, shkolla. Që 4 vjet ku ket. Po i Sen kena s'keni lanë bon. surprizë për tash 4 vitet që vinë. Ja, sen s'keni bon deri sot, ton kaloni mirë. Zoj, më fal. Hajde të pyesim edhe ndonjë qytetar tjetër çfarë mendoj për partinë tonë. Përshëndetje Bac. Përshëndetje. A je lodh o Bac? Këna pe thonë lopë te. Jo, s'po të them lop, a je lodh? Qysh? A je lodh? Jo, si më lodhë. Çka dole këto? Dola me hec. A e plauka jam së më ganë, veç zhukru, pa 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 spinolet guja, pa pa Pse mëj? Pa si ke gradë mo, qa si ti, a për vetën s'po nalë. Ja, Bac, unë kum dol me ta boj pyetje. Një mytje? Pyetje. A dhe herë së s'niva. Një pyetje kom dol me ta bo. Çfarë pytje? A ki me don me votu? Me në tu? Votu! S'më bëhet se për me në tu prej ka po të vjetash. Veç djem kur po më qojnë ka herë më bojë që atje se marrua pi. Jo, Bac, me votu, me votu. Me votu? Po, E pse me votu? po me votu për partia. Për cilën parti me votu për në? Me votu për PPSH-n. Jem të arrit, jem të ndërtu, spitale, shkolla. Qa për bëne? Po ndërtojmë spitale, shkolla. Ja, s'po të nibat. Jem të ndërtu spitale, shkolla. Rrugë. A, u, shtë asfalt. Po, asfalt. A, mirë, bac. E cila parti ke ti, o, bac? Partia e Shpresës. Shpresës. Po. Shpresës Avdylit, a? Jo, partia ka emrin që është. E, që pas ka morën që o farë burri, pas ka hinkë qika politika. O, jo, nuk është ai. Partia ka emrin Partia e Shpresës. Po që shpresa, the o im parti tash. Jo, nuk është ajo shpresa që po mendon ti. E cila është? Kjo është i... Bashkimit aty poshtë, a? Jo, bas nuk është kjo shpresë. E cila shpresë? Është partia ka emrin Shpresa. Aha, altia em në shpresa. Partia, partia. A, partia. Ko, bac, që s'po dini jo drejt. A do me votu për neve? Me nëtu për juve? Votu! Po në të i be, po s'de be bo që s'mënët me nëtu. Me votu, votu, o bac. A me votu? Po, Ja, një be bac votaj, po qa bëni jo, a qa na jepni jo neve për me votu? Vëllai bac na rindërtojmë spitale, shkolla. Qka bëni? Rindërtojmë spitale, shkolla. A, shkolla, po se në shkollë shkën nuk shkën, mo, mos më vynë shkolla. Edhe penzijat i rritëm. A, një me a? Po, A, që po kesh? po kesh je bac. Ja, ma su që e verë se po që ta the kryq tokë. Më falë o bac se nuk kesh të kesh me ty, po kesh, më kesh ke ve. Po? A, një me, ata bëj botë që ty një pytje. Po bac. Kush është qaj burri me flakgota, me mjekra, që ka, as burra, as gra, O as ka bac, është kamermani. Selmoni? Jo, kamermani. Pa që ke rrit atë flaka Selman ashtë. O bac, Mare se më orën ditë së ditë të atë flak. Në i mjekra. o bac. Ha, bac. Kamermani është ai. Kush? Kamermani. Asmoni? Kamermani. A ka me... A për na voton në bac? O bac, kush ke që Asmoni, Selmoni? As njoni s'është. E kush është? A për na voton, kallzon apo ju, se hecëm. Pa çfarë të vëtë unë jo në tyti, po të s'po të nalë ke guja be bac. O bac, unë për që ta kum dol. Po çka ke dol? Me të vitë jo për na voton. Çka me bo? Me na votu! Pa... Qysh më vetë me votu unë, ko t'jo pa marrë e shkolla, në shkollë nuk shkoj mo. Ani bojna në spitale, në spital të smuash e shkon. Ja, e që në spital nuk shkoj, ja, e kam pinzinën e... Ani Djallin e penzia kam nuk të gjumoni. mon ty. Djallin e kam gjumonia, im qepore. Ani ti edhe me të qu pare djallit në spital ki me shku kur të smuash. Me 50 euro po futej. Sa? 50 euro. po. Ja vëlloj bas, si ke po kurrë me sy. A ne pa qysh me boj bythe me shtuj se shki. Jo bas. Çu, çu, çu. Fes, fes u piktuj. Na keni lirë shpirti me këta për politikë. Hë zëve ti hajre po, ha.